Sigal Insurance Group, kompania më e madhe dhe më e besuar e sigurimeve në rajon prej më shumë se një dekade, ofron në tregun shqiptar siguracionin Mini Kasko. Sipas statistikave, pjesa dërmuese e aksidenteve rrugore ndodhin nga përplasja mjet me mjet dhe kur ato janë në lëvizje. Pikërisht për këtë arsye, Sigal ka krijuar Mini Kaskon që aktivizohet vetëm në këtë raste. Nëse siguracioni detyrueshëm të PL mbulon dëmet që makina juaj shkakton tek pala tjetër, Mini Kasko mbulon dëmet në automjetin tuaj. Kur aksidenti ka ndodhur në rrugë nga përplasja me mjet në lëvizje. Ky siguracion kushton 3.000 lek kur blihet bashkë me siguracionin të PL pranë Sigal dhe cila do qoftë pozita juaj. Fajtor ose jo në aksident, ju do të dëmshpërbleheni nga Sigal për vlerën e dëmit të mjetit tuaj. Një tjetër përfitim i rëndësishëm është se edhe nëse nuk jeni shkaktari i aksidentit dhe kompania shkaktare e palës tjetër nuk është Sigal, me siguracionin Mini Kasko dëmin tuaj do t'ju paguaj menjëherë Sigal në kohë rekord. Kompania e bën këtë si shenjë për kushtimin ndaj klientëve të vet në mënyrë që të kursej kohë, stres dhe sorrëllatje me kompani të tjera. Drejtuesit e mjeteve motorike duhet të kujtojnë se pas një aksidenti përveç traumave, stresit dhe procedurave ligjore, pa një siguracion Mini Kasko pas aksidentit, do të mbeten përsipër financiarisht dhe dëmet e pësuara nga vetë mjeti i tyre. Sigali ka zgjidhur këtë probleme dhe këtë zgjidhje inteligjente dëshmojnë mbi 2500 përfitues të mbi 2 milion euro dëmshpërblime nga Mini Kasko në një dekadë. Vetëm gjatë 8 muajve të parë të këtij viti, Sigal ka paguar 250.000 euro për 96 klient, duke përmbushur pagesat në kohë rekord pas dorëzimit të dokumentacionit. Me një kosto simbolike prej vetëm 3.000 lekësh dhe me përfitime të shumta, qoftë kur jeni fajtor apo jo, Mini Kasko është një nga produktet më të zgjuara dhe më të leverdishme të tregut të sigurimeve. Mund ta blini online në vetëm 45 sekonda në sigal.com.al së bashku me siguracionin të PL ose në çdo zyrë fizike të Sigal Insurance Group në të gjithë vendin.